230 artistë rinj nga Mesdheut dhe Europa kanë mbërritur në Tiranë për edicionin e 18 të Bienales artistëve të rinj. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka vizituar disa nga aktivitetet të organizuara, ndërsa ftoi edhe qytetarët që të shijojnë këto aktivitete. Jam shumë i lumtur që gjithë Tirana është mbushur me aktivitete dhe dua të përdor këtë mundësi për të ftuar gjithë qytetarët, po sidomos të rinj, duke qenë se të artistët që na kanë ardhur nga e gjithë Europa, gjithë Mesdheut, rreth 230 prej tyre janë të rinj. Edhe shumica artit provokon ide tek rinia dhe besoj që kjo është një lloj akupunkture e qytetit ku këtu ke sigjadje dhe sheshin Tereza tek turbina një shfaqje tjetër dancit modern tek reja një performancë tjetër tek parku rinia tek tulla pra e gjithë Tirana ka një lloj akupunkture ndaj dhe besoj që është një mundësi fantastike për të aksesuar art të mirëfillt edhe artist të mirëfillt. Veliaj nuk la jashtë as debatet politike për të cilat tha se përmes këtyre aktiviteteve është provuar se qytetarët nuk jetojnë vetëm me politikë, por edhe me kulturë. Ne jemi në prag zgjedhjeve, ka gjithmonë debatet ndaje politike, po siç e shikoni ka dhe jetë. Njerëzit nuk jetojnë vetëm me politikë, jetojnë edhe me art, edhe me kulturë, edhe me film, edhe me dancë, edhe me muzikë. Ndaj dhe besoj që duhet t'japim një mesazh që jeta vazhdon. Pavarësisht ngërçeve të momentit që mund të kemi në Shqipëri dhe në Kosovë, njerëzit duan të jetojnë edhe kjo është ndoshta mënyra më e mirë se si ne gjallërojmë edhe jetën. Bienale e Mesdheut përfshin një sër aktivitetesh deri në datën 28 maj. Në kryet e Mediteranës janë kuratorë të njohur në zhanre të ndryshme.